What the fuck? Qa dreqi nuk ka ndodh? Qa dreqi nuk ka ndodh? What the fuck, qa po ka ndodh? A ka këtu në ligj, shtet pa kontrol? Qfar armatimit vynë që ti porë ndorë? Qfar malli pedën me mija porë ndrog? What the fuck, na bari s'po hajna. Burokraci që ata ju thirin hajna. What the hell, a mu shumë e najher? Fmija 12 vjetë se po mblozhë gangster. What the hell, a lo pa uje rym? Qa drejk është helm, s'po mujna me marr frym. What the fuck, qa o ka ndodh? Qysh s'ka puna për njerëz që kanë kry shkollë? Nuk është veç te na ky fenomen, edhe në Afrike kanë gati njëjtin problem. What the fuck, qa o ka ndodh? Rinia fucked up e blen një diplom. Nëse prezident qaj munët me kon. Nëse prezident qaj munët me kon. Rap so loj, as kong me def. Kjo është veç zonë me njerës mush mlef. Realitetin e mbyllin në thes. Jetoj një vend ku nuk ka sukses. Tipi ka dolu dhe s'tu hes në për qytet. Te parku qytetit e gjenë shoshnin e vet. Gjdo dit të ngre rabi shteti ngre pa di. Se jena mledh bashke po heku mërzi. Gjdo dit e ma shumë zhduket fjalla dashni. Hajde me mu botës flakën nja qesim. Ilaçi stresit, a thua seksi. Si pas psikologi muna me dal pa keksi. Kryte fort që lek, jom shqiptar tipik. Bi revolucion në thom realitetin. Si jom kunder shteti, po kunder pushteti. Thirrëm Enver Hoxha, aka Hitleri.